Në atë cukal e në atë shpat malit ndodhen shpijat e të mal dushmanit, në fush të rëqenit dhe erë në toplan veç lavdi kanë pas këto anë. Në lok të gegajve si dikur motit mahet fjala e besa e Zotit. Në bajrak të dukagjinit pjedestal në plak florinit, si nën vllazën një gjaku, mirë se erd ju thot shëllako. Të nderuar teleshikues, ju njoftojmë se me datë 18 tetor 2020 ora 10 organizohet festa e gështenjes në fshatin Ug Biba i Shllak. Mos mungoni në këtë fest ku arti dhe tradita gërshetohen me mikpritjen bujare të krahinës e Shllakut. Mirë se të vini në festën e gështenjes 2020.